E kujtja merte mendja që mes malesh në një rrugë që nisë mbaron për aty. Gjendet një qytet mbushur me vila të bukura, e ndërtesat ulta dhe të rikonstruktuara që i përkasin të shkuarës. Nga një qendër banimi e lashtë, sot aty mund të gjesh një vend në kërkim të zhvillimit dhe resurset turistike janë të shumta. Ndaj ne do t'ju tregojmë disa prej tyre në këtë destinacion. Sot do të shkojmë në Has. Do të vizitojmë vendin ku lindi Pjetër Bogdani në fshatin Kishaj. Do të kërkojmë shpellën që tingëllon në fshatin Mujaj, lagjen Dajç, dhe do të shohim perspektivën e fshatit Sahan për të kthyer në një fshat turistik. Rruga për në Has zgjat rreth 2 orë e 30 minuta dhe kalon përmes urës së drinit të bardhë në Kukës, ndërsa pamja që na ndjek në këtë copës rruge të lë pa mend. Edhe pse me kthesa të njëpasnjëshme, ato 30 kilometra deri në qendër të Hasit fluturojnë. Lëm pas fshatrat e komunës Fajza, ndërsa shtëpitë e reja po ndërtohen kudo. Hasi ka 21.700 banor, ndërsa 5.000 të deklaruar janë emigrant, kryesisht në Britaninë e Madhe. Kjo është një ndër arsyet e rindërtimit në këtë zonë, sepse familjet në emigrim, remitancat t'i sjelli në Shqipëri. Lulishtja para shkollës së Krumës është e sistemuar, dhe busti adhetarit Ali Mehmet Bajraktarit, vrarë në vitin 1928 në burgun e Prizrenit dhe Bajram Curit, japin lavdi këti qytetit vogël. Qyteti Krumë ka marrë emnin nga Kruma, ku delburimi ku furnizohet gjithë Hasi me ujë të pishëm nga Kruma. Dhe fjala Krum, nga krua, bërë, ka dalë Krum. Kruma është ma madhe si këto tjera që ti thash para. Po, familjet më të njohurat të Krumës, kushen, Hasianë, familjet më të hershme? Kruma, se folim mas parë për Krumës, jam Kruma Live, Peka, Pavdeja, Balmi, Fiset, ku së tjertë jemi mas tynë. Ne o quajtë fshati Rafshit, ku jam unë. Fshati Kastrat u quajtë ku jam Pek, Balëm, Rad. Kemi Grepin, dhe aty ku honë Fisi Pavdeja, dhe o bon fshati Grep. Mëra pa tjertë kemi gjithë njërë si nga kanë ardhë, Jabanji, e kanë ardhë nga zonat e Hazit janë. Rreth i Hasit shtrihet geografisht me një mal ku është i shenjt, mali i Pashtrigut. Ku rrethohet pi fshatra, Cahan, Mujaj, Dajç, Xhebexhi dhe Kishaj. Zonë turistike nuk ka gjë më të bukur, do shkojmë shumë shpejt unë ti bashk, ta shish vet dhe ta të folësh vet dhe të kënaqesh vet çfarë mrekullie ka bërë Zoti në këtë mal dhe në këtë has. Rreth i Has, në qendër ka Krumën dhe tre komuna, Fajza, Golaj dhe Gjinaj. Toponimi Has haset për herë të parë në dokumentet e vitit 1570. Në vitet e para të shekullit të 17, kjo zonë njihej dhe me emrin Shulla, që në latinisht do thot vend i thatë. Megjithatë, zbulimet arkeologjike në zonën e Hasit na çojnë 2600-2200 vite para erës sonë. Nga shtëpia e kulturës në Has vjen një melodi e veçantë, që nuk përngjan as me çylet. Ndaj bëhemi kurios të shohim çfarë po ndodh. Zok Sheta është 67 vjeç dhe që fëmi ka trashëguar këtë gajde apo bisnic, si që i thonë vendasit nga të parët e ti. Kjo vegël është vegla ma e para e këti veni i bijet vegla bisnic,
mrapa vin vegla të tjera, djeth të tjera. Kjo është vegla parë, kështu se më kanë thonë edhe parët edhe këtu. E une, këtë vegl, e kam përmisu duke një babën e tjera që i ka në ra, edhe unë jëmë përpik që më ra edhe unë sa ma shumë ashtë ma mirë, që historikin e të pave të babalarve mos me humë. Me këtë vegl kam marrë pjesë në festivale kamtare, 17 festivale, Gjirokastër, Baratë, Malizi, Kosovë, në shumë vende, që me këtë vegl unë kam marrë pjesë. Këtë edhe, të çmime? Po, 7-8 çmime i kam minimu, i kam çmime të larta, plus kohë të funit me datën 16-ore, kam marrë 2 çmime në Kosovë, edhe në Baramçorë. A e keni trashegu zanatin këte veglën të kelemajt e juj, ke fëmijë? Ja, nuk e këna, është vegle vështirë, shumë vegle për mërmajt lëkurën, që është për lëkurë edhe ose keqë, edhe kjo është të bëmë në partë kjo bishnica e kam rujtë. Ata e ndekën, unë e me gjallë dhe bje koma. A kanë emre këngët që luën? Për shemën, une, motivin, e më një kanë kuj bikësaj, kur përshkën lohen më linë, për më mshilë dhe e më drinë, e desha me të qitë dada i fli, kanë mëshme, motive i bi, ose hoj dhe da hoj, pite me voj, tira tira, ose ka praseva jazin, rosa hati nuje, tira tira, ose Me lëllije plumë i barë të shëtit dhe rëndarë, remën remë, edhe këta i lëjmë rolin me bishnica. Hasi ka disa fiset njohura, por më të mëdhenjt janë Pavdeja, Balmi dhe Peka. Një pjesë e kullave të tyre prej guri janë rënuar dhe nuk ka asnjë kujdes nga Ministria e Kulturës për t'i përfshirë në projekte restaurimi. Të njëjtin fat, ka dhe Muzeu Etno-Historik i Hasit, i cili pas shkatrimit, edhe pse i është bërë një projekt i ri, ende nuk ka marrë mbështetje financiare për të ndërtuar. Me që jemi në Has, nuk mund të lëmë pa parë veshjen e grave të zonës, dhe artizanët e Hasit janë me nam. Një ndërto është Shkurte Dauti, 59 vjeqë, por me eksperiencë 40 vjeçare në thurjen e pëlurave në veq. E pikërisht Shkurtja do të na tregoj veshjen popullore të Hasit. Ma kam su njana, atër e kam vazhdu të punu. Kena punu e qëllima, se gjade, rrugica. Masa nëjë, mas në vitit 93 mrapa, kena fillu të punu veshje popullore se të kahines tërnë të Hasit. Ka interes për veshët popullore nga të rinia Hasanë? Ka shumë interes. Edhe i bajnë, i përgatisim ne, i ja ushesim. Përdasma i veshë. Qërë pjesësh ka veshëja Hasanë? Kjo që t'i e ke? Kjo përbëhet nga marhama, shamia që quhet lilsja, bëhet në kokë, jeleku, këmisha, dorzat, Kanjaci parë quhet ky, edhe ky tjetër quhet mështjellaku. Që 64 vjet është veshja nënës time që e kam rritur në derën sot. E kam trashëguar që sot qysh tash që e kam unë, e mrapa ka qenë asaj. Po kur erdhe nusa këtu në këtë familje, vazhdoi vjerra duke... Po vjerra bante këtë veshën këtu, edhe punojshë me ta. Kjo quhet vesha e rekës ose vesha e hasit, me marham. Kjo është me marham. Po kjo është veshje e vajzave kam përshtypje. Jo, edhe e grave. Kur shkeshin një se grati veshin këtë veshën. Sot çfarë qep? Unë sot baj pëlhur këtë veshën e kësaj, veshën e hasit ose vesha e rekës që quhet. Baj këto kanacin e parë, kanacin e mbrapa. Je lekt, këmishën që e përgatis me pëlhur. Edhe këtë quen mestet, këtë e në mestet e gjyshës babit. Si model? Si model, ose i kam, janë që 200 vjetë këta. Do më thonë brezi gjyshës, njona babës, njona jeme,
edhe unë e katërta. Brez e katërta, më që e ujkëta. Kjo mbules djepi mbi vejqë është mbi 100 vjeçare, dhe po kështu edhe ky këllëfja stëku i odës së pritjes. Në Has ka hotele ku mund të qëndroni nga 1000 lek personi deri 3500 lek dhoma sipas standardit dhe restorante plot, madje që gatuajnë edhe peshk troft, por tipi i bujtinave ende nuk është prezent në zonë. Bjeshkët e Krumës japin hijeshi, ujë e frymarrje qytetit, dhe kjo kuror për qark qendrës është fantastike. Pikërisht në këto bjeshk gjendet burimi i Krumës, rreth 480 metra mbi nivelin e detit, i cili del në rrëzën e Rëpirës në kontaktin gjyqëror argjile dhe ka prurje 600 litra në sekond, duke furnizuar kështu me ujë gjithë qytetin. Sipas Ministrisë së Mjedisit, arkivuar më 28 tetor 2020 tek Wayback Machine, biodiversiteti është i veçantë në zonat të ndryshme të Hasit, dhe si pas studimeve, ka edhe bim edemike në malin e pashtrikut. Ndonëse në apsirë shumë të vogël, këtu gjejmë potencialet të mëdha për zhvillimin e turizmit të gjelbër, ujor, kulturor e gastronomik. Lëm Krumën e marim rrugën për në tre fshatra buzmali të pashtrikut, 1986 metra të lartë dhe një nga 30 monumentet e natyrës në këtë zonë. Rruga për në fshatra Cahan, Mujaj dhe Kishaj është tejet e amortizuar, e mbase prej vitesh nuk është hedhur asnjë grim asfalti. Do të ishit më të sigurt të kishit makinë të lartë për të përshkruar këto rrugë pa rrugë. Megjithatë, pamja mahnitse e kurorës së maleve që rrethon fushën e Krumës është fantastike. Në fillim dalim pak te guri Bajramcurit, që qëndron bukur në këtë natyrë malore, për të vijuar më pas drejt pashtrikut. Duhet rreth një orë pak për të shkuar deri pranë malit që ndan Shqipërinë me Kosovën. E ajo shkundje në makinë harrohet ku shfaqet para nesh madhështor pashtriku. Një tabelë me Sahanit dhe Mujajt tregon shtigjet që mund të përshkohen në këmbë mes një bukurie natyrore të rrallë. Në fillim shkojmë në Cahan, fshatin e përzjedhur për të qenë pjesë e turizmit elitar. Kullat, dikur të lavdishme, tashmë e kanë humbur efektin e dikurshëm, ndërsa ka tentativa sporadike për të ndërtuar shtëpi moderne me veshje guri. Për fat, vetëm natyra i ka shpëtuar degradimit. Mali i Pashtrikut lartësohet në mes të Cahanit dhe Kishaj. Nga 1 deri më 25 gusht, ky mal popullohet nga pelegrinët kosovarë e shqiptarë që shkojnë në Varrin e Mirë, një vend i shenjtë për vendasit. Me që Kishaj, fshati ku lindi shkrimtari Pjetër Bogdani, njëkohësisht i peshkëv i Shkodrës së Shkupit, është pak kilometra më tej, vendosim të bëjmë një vizitë edhe aty, ndërsa pylli i qarit është kufiri mes Cahanit dhe Kishaj. Është vagë dreke, dhe në rrugët e Kishajt duken vetëm fëmijë që kanë ngarkuar kafshët me bidon e mbushin ujë në krua. Në kodrën e Bogdanit ngrihet një lapidar i luftës nacional çlirimtare, dhe vetëm ky toponim ka mbetur nga vendlindja e autorit të Çetës së Profetëve. Kishaj ka qenë edhe bazë luftëtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në kohën e luftës, pasi fshati i vogël është pika më e skajshme kufitare e Hasit me Kosovën. Fshati Kishaj përbëhet nga lagjet Lesh, Alpap, Neg, Qema dhe Kolec, ndërsa në këtë lagje në fundit duket kupola e tyrbes së dervish islamit. Udhëtimi ynë do të vijojë në fshatin Mujaj, në lagjen Xhebexhi e Dajç, ku në këtë të fundit
do të zbulojmë një shpellë fantastike. Mujaj është një vend ku vendasit e ti merren vetëm me blegturi, e qytetarë nga Kruma vinë në këtë malësi për të marrë djathë të mirë dhije. Natyra blegtorale e fshatit është prezente kudo. Për të shkuar në shpellën e Dajçit, është mirë ta përshkruani rrugën në këmbë, pasi vetëm makinat e larta mund të kalojnë këtej. Është pak kilometra larg dhe arrihet lehtësisht duke ecur. Një tabele verdh, shkronjat e së cilës janë shuar, na tregon rrugën. Megjithatë, në përgur ka kudo shenja orientuese. Këtu jemi në shpellën e tingëllimeve, një nga shpellat e shpeshta që gjejmë në rrethin e Hasit. Kjo shpellë ka marrë pikërisht këtë emër sepse një gur po të hedhësh lëshon shumë tinguj. Largësia nga fshati është 3.71 kilometra dhe është lehtësisht e arritshme për të gjitha llojet e moshave sepse ka një pjerësi mesatare deri në 20 gradë. Shpella e tingëllimave thuhet se daton qysh në kohrat e lashta, dhe zona përreth është e mbushur me tumat hershme. Në këtë shpellë janë bërë kërkime në vitin 1985-1987 nga arkeologu Mohamed Bela, dhe si rezultat u kuptua se kjo shpellë është banuar që në epokën e bronzit, hekurit e deri në antikën e hershme. Gjatë kërkimeve u zbuluan shpata, thika dhe lloje të ndryshme keramikash. Megjithatë, shpella nuk i ka shpëtuar thesar kërkuesve të cilët kanë hapur në fund të dhomës së parë një grop të madhe. Ndaj, duhet të bëni kujdes kur futeni në brendësitë të saj. Stalaktitet e shpellës janë të grumbulluara dhe kanë ngjyra të hapura në të bardhë. Shpella ka disa dhoma që i lidhin qartazi me të qenurit shpellë e banuar. Pamja që ofron kjo shpellë nuk duhet humbur. Koha ka kaluar me shpejtësi në malësinë e Hasit. E ndërsa marrim rrugën e kthimit në shtëpi, shijojmë perëndimin në rezervuarin e Krumës, një ndër ujmbledhësit më të mëdhenj në të gjithë vendin.